Bismillahi rrahmani rrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wa la aqibatu lil muttaqin Wa la uduana illa ala dhalimin Wa usalli wa usallim ala ashrafi al khalqi al mursalin E falendrojmë dhe madhnojmë zotin fuqi plot Sa janë shti vetëmi që meritan falenderim Në shti pari pa filim dhe në i fundit i pambarim i qofsh mi fale Rabbul Aleminit për gjithë dhe që që i ka dhuru. E dhunti të mirësit, begatit e ti në dajnesh janë të shumë ta, sa që gjithë dhe njeri prej neve si kur të fillon me i numru, nuk ka mundësi me i numru. Për shëndetjet selamet, qofshim për të dashurin e njerëzis, për të dashurin e rruzullit të kësor, për Muhammed Mustafan, sallallahu aleyhi wasallam, të dashurit e mimë, vëllëzër dhe ju motra. Jemi në këtë gjuma të gëzimit, të bashkimit. Jemi në këtë gjuma për ta kujtu filin e krijimit të njerëzimit. Jemi në këtë gjuma për të marë motiv shtes për të ecë tutje për jetën tonë për dynjan tonë, për akiretin ton. Jemi në këtë gjumë moment socializimi, njoftimi, dakordimi. Jemi në këtë gjumë moment vendimi për të marrë vendime të mira, të pastërta, të dobishme për ne, për familjet tona, shoqërinë, dynjan, akiretin ton. Jemi në këtë gjumë për të marrë vendimet e gjdo gjëje të likë për t'i stopu, për t'ju thonë lam t'u mirë, e për t'u mishëru me ato gjëra që Allahu dhul gjelal ashtë i kënaqër. Do shurit e mi e gjumat e tona dhe ligjeratat e tona janë nga më të ndryshmet, më të larmishmet, që gjithmonë në gjallin dhe du të në gjallin një motiv për neve të gjithë, rini e dhvjetër për ta kuptu esencën e kësoj bote, qëllimin e kësoj bote, dhe të njëtën ku për t'i dhonë shije gjdo minutit jetës tonë. <të> do shurit e me, në zemrën e gjdo qenje njërzore, është një bimë virtyti. Nëse ujitim me të mirë, ajo do të burojë, dhe do të bëj kopsht për të. E nëse e ujitmi në formën jo të mirë, ajo do të shkatëroj edhe atë bim. Ne jemi në zemrën e gjdo qenje njërzore, si fetar, si pres fetar. Jemi në gjdo zemër që mundohemi ta ujitmi në formën më të mirë, me mësimët e Zotit të profetit, me mësimët për dynion e për akheretin, me mësimët për t'ja dhonë orientimin e mirë gjdo besimtari dhe gjdo besimtare, me mësimin që besimtari të ketë motiv bindje në Zotin për t'u bërë më intelektual, më familjar më punëtorë, më njeri human më njerëzi, më njerë njeri me pëllot njerëzilak. Jemi duke u mundu me ujit shpirtin e gjdo besimtarit. E nëse ja arrim me ujit duke ja dhonë orientimin e duhur, jemi të bindur se do të jemi të shpërblym për dy njodhe për akheret. Jemi të bindur se për mes kësaj ujitje, besimtarët do të japin frytet në praktikë dhe në mejdanin e tyre. Jemi të bindur se individi, familia, shoqëria dhe umeti do të forcohët. Jemi të bindur se edhe të tjerët jo musliman apo jo fetar do të kënë dobi prej këti njeriut, prej këti besimtari. Sepse, Nga gjuha e besimtarit të drejt Nga dora e besimtarit të drejt Janë të sigur Të gjitha krijesat Janë të sigur gjitha krijesat Këtu nuk është i sigur Vetëm faktori njeri musliman Po edhe jo muslimani Po edhe të njëton kohë gjitha gjales tjetër Mirë po zote në rujt Nëse nuk ja japë me orientimin e duhur, nëse nuk ja japë mi ujitjen në formën e duhur, besani që e shkatrum individin, shëqërin dhe umetin, besani që islamit jemi duke ja shkurtu, jetë gjatsin në vendet e tona, se Allahu e ka marrë në garansë këtë fejë, për ta mbjellë aty ku arrin drita dhe aty ku arrin terri. Njëjtë ashtë edhe me bimët, sëtë ka forma shkencore, trajnimet të ndryshme, edhe formën e ujitjes të një frytit, që e ke, të një peme, të një bime që e kemi mbjelur. Nëse ujitmi në kokë, thahët, nëse ujitmi në gjethë, shkakton këtë smundje, e shumë e shumë e shumë gjëra do thë të njajshme dashurit e me, si do mësë ne thyrësat, si do mësë ne hoxolarët, duhet ta studiojmë hol e mirë, se në qëfar forme po javë sërvojmë njerëzve islamin, apo javë bëjmë të dashurë, apo javë bëjmë që mos menzi që presin për me ardë gjumaja, për ta mësu një kshilë, hynore të mirë, apo ndoshta po e iritojmë do këndë e Zotë i shalla në abën gjithmonë për ta aujit, mua të të rënja, të kërceli, mua të ku e jep frytin dhe shihët dhe bëhet publik, sepse besimtari është për mos fshej asgjë që të gjitha me i hapën dhe me i ekspozuan për mosën e gjërë. Do shurit e mi, Zotë nuk do të humsh për blimin e vej prës mirë. Bëndoni Zoti nuk e humb shpërblimin e vej për mirë. E pakët, apo e madhe. E ditë njerëzit, nuk e ditë njerëzit. Allahu kur nuk e humb shpërblimin. Zoti nuk do të haraj mundin tëndë, edhe gjdo herë që luftan dhe përpichesh të jeshi sigurt në ëndrat do të vinë të këti një detë ato. I ma Allah dhul gjelal, nuk e hum mundin e gjdo kujtë. Gjdo njeri që bën përpjekje, lufton në një farforme, Allahu ka për t'ja dhon atë që aj po e dëshiron. Mirë po janë disa gjëra nga dashuria e Allahu dhul gjelal që e ka për neve, aj na privën, e na lëndohemi edhe mërzitemi shpesh, Pse zoti filan dhejrë nuk në i hapi? Pse zoti filan dhejrë nuk në i hapi? Në mërzitemi shpesh, mërzitemi. Mirë po, në moment që ta kuptojmë urtsinë dhe qka fshifët mbro pa asoj dhejrë, për sëri e falenderojmë Zotin dhe thojmë, i madhe Allah, urtësia jote, dashamirësia jote, ndajmeje, ashtë aqe madhe, sa që nuk ma ke plëcu dëshiren për më u hapën kjo derë. A une nuk i kumë ditën domët që më bohën për mes kësoj dere. Na kemi shumë duo, bile që për full ka duo, me siguri. Na kemi shumë duo, që ja lutë mi Zotit. I madhe Allah na pranon, i madhe Allah na mundësën këtë, I ma dhe Allah, mas jel një vajz të hajrit, aja një bashkër të hajrit. I ma dhe Allah, mas jel një punësim të hajrit, një shëqëri të hajrit. I ma dhe Allah, ma shëra këtë. I ma dhe Allah, mjep më bërësin këtë, apo atë. Pes herë ditë, jo vetëm. Me muj, me vite, haqji. Jemi t'ju lutë zotë i dhullë gjelalë për një gjotë. Mirë, po pak më vonë, do të amarë mi veshë që dashamirësia e Zotit për neve ashtë aqe madhe, sa që Zotit nuk na i ka mundësu me u hapa e dherë, se po të u hapë kja e dherë që na jemi duke e lutë Zotit, kishtë me qenë e damshme për neve. Do shurit e me, nëse dëshirat, nëse dëshirat, trishtimin, brengat, dhe lutjet të ja Allahut, dijeni se Allahu i madhnushëm nuk do t'ju lërë, nuk do t'ju lërë të blokuar as një herë. Lenja dëshira zotit, para një zotit, ato trishtime, ato friga, ato strese, më bështet një të zotit, brengat, lutjet, besënja veç zotit ati i qovë shmi fal. Pasha rabbul aleminin, shumë frek. A mo bashë shumë frek, kur kanë dështu shoqëria, kur kanë dështu, dështu projektet, kur kanë dështu arkitekti, kur kanë dështu mjeku, kur kanë dështu gjdo kush, që është bërë bashkë për t'i ndimu zgjidhjes tone, dhe kur kanë dështu që të gjithë, Besaja Zotit dhul gjelal këtë dëshira, tua, lutje tua, i madhe Allah dhul gjelal ka me arë me zgjidhje. Valahi, krejt këta që jemi këtu, kemi pasën dhjetra gjëra dhe të të këtila. Ndo shta njerëzit, ndo shta njerëzit a kanë kritiku shpesh, Se nuk po e merë filan se bejpin, filan se bejpin, e që ju ka duk atyre. mirë po nuk është se bejp legjitim, për mes se bejpëve jo legjitime, i ma dhe Allah nuk të banë zgjidhje, i ma dhe Allah të banë zgjidhje për mes se bejpit halal legjitim, aty ku të ka thonë zotim mas shko, kur nuk ka më të bo zgjidhje Zoti, për mes asojt. Mune të me qenë një zgjidhja a fatë shkurte, mirë po keme ja po shajërën për tanë jetën. Doshurit e me vëllëzër dhe ju motra, gjashtë regullat e jetës janë për neve slogan që duhet jetë shkruara në mendje tonë, mirë po edhe të ngulitura në zemra tonë. E para, ljotu be, ljotu. Bëj mirë, edhe kur s'ta di njerëzit. Ljotu se, arma fa, ma e fuqishme në rruzullin të kësorë, në këtë dy njo, ashtë arma jote dhe jemja, që janë ngritë mi zotit lartë, a i ka thonë, kur robit tim ju bëtë një padrejtsin i zolëm, ku robit tim ka nevoj për dheqë, e ajë më lutët mu, kur nuk ndodhë me ja këthy zërë. Ljot njo, zotit. E dyta, bëni mirë, edhe kur s'ta di njerëzit, edhe kur s'ta vlerësoj njerëzit, edhe kur s'ta logariti njerëzit, edhe kur nuk të shpërblej njerëzit, edhe kur nuk ta këthejnë me të mirë njerëzit, vazhdo duke bërë mirë, se vazhdimi për pjekja në të mirë, kur Allahu nuk të harën, A di që ka thonë, as një grimë që atomit që bën mirë, Zoti nuk ta hub. E mos flas me sa ne për sa tjera. E dyta, e treta, mos bëj keq as kujt, bre. As aty që të ka bë keq. Matematika e muslimanit hakikat të vërtetë është të keqën me kthyme të mirë. O Allahu e s'moj o Allah i si e besimtar i mirë. Besimtari i mirë të keqën e kthen me të mirë, se jep shembull. Të ke fundit ku mi dallu muslimanët e mirë nga jotë mirët. Kum i dalu ato vepër mirët nga jo vepër mirët, nga vepër mirët. Kum i dalu ata që e dojnë gjenitin dhe ata që e dojnë dy Ku Kum i dalu ata të vërtetit. Kësi momente kritike, që të hongër me shketë mirë jemi. Kjo ke e 4. E 5. Në gjithmon falni. Falni vre njerëzit. Burot vre falin. Njerëzit e mdhej falin. Apo do në mos më tu stagnu suksesit? Fali njerëzit, mos u mirë me njerëzit, se duke o morë me njerëzit, keme stagnu, keme me të mbrapa. Te e njeri, dy njast i ki vizion, që li me ambicjet më nuk du shmu morë me pengesat njerëzit. Fali njerëzit. Edhe pësit ndosht adhe se meritojn, Jeni besnik dhe besonin vetën e juaj. Kush është besnik, i beson mas pari vetës të Po besniku, shpesh thejrët edhe bjen ngrotsk. Mirë po, aj është e tregon shpirtin e tina, familiarizmin e ti, prejardhjen e ti, babën, nonën, gjyshin, gjyshën, besimin, imanin e vërtet. A, be, oqë, ketë janë botë rathar, edhe na me të rathar. Jo, valojë. Nëse këtë po shkojnë në gjëhenem, a po do me shku edhe ti në gjëhenema? Jo, më nëmë po do me shku në gjëhenet. aty ty ku harroën gjitha brengat e dy njës, me një futje në gjëhenet, harran vujtjet, shamje, traftinat, nërskomzat, që ti kanë po bon njerëzit. Edhe së të ashtuj, vëllohi, sa herë që si jam morë me dikan që më ka bo keqë, më ka ro më mirë. A i të thonë, pasha zotën e rëmë, në gjithë mojnë, zotë e thëtë kështo. Nda shurit e me vlëzër dhe ju motra. Kur njeri jotë i bëhet ndë një padrejci, apo lëndohet e fyhet, apo i hidhen në qaf armisht, atëherë s'ka asë gjë më të dobishme për të, se sa këthimi të ka lahu me një pendim të sinqertë. Gjithmonë, kur njerëzit kanë blokuë, Gjithmonë muën kër njerëzit mundohen me gjitha format shajtë, shajtaneze, më të këthim brapa, më të lëndu, Gjithmonë muën këtha zotit me çka Estakfirullah, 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 kërkoj lidhë me zotin ati qofshmi falë, o i lomi Allah, ka përmes kësaj estakfirullahut, ka më t'i hapë gjitha rrugët e hajrit. Kështu Zotë i ka garantuan kuranin famlartë. Nëse do një të dini mendje në dikuit, në dëgjëni atë që a i thatë. A do me një of njërin kush ashtë. Në jo 15 minuta, gjësore. Se 15 minuta i ka su fjallë, i ka su përmenshat të vjërshat e tina. Ja, thuj vazhda dhe pak Në kno që Allah i gjenet të buft Vazhda dhe pak Mas 15 minuta A i komi një kodra, molëv A i komi nëzir Injëroncën e vet A i komi e tregu Pa edukatën e vet A i komi e tregu Prej ordjen e tina A i komi e tregu vizionin e ti Mosu ma shëtronin 15 minutë që në por Amoni u kam Vështuj, vazhdo e mërburë, se vështë që i lumi Allah që në pas si jelë tyje. Livdo e pak, se kanë në qefë këtë njerëz, e mas 15 minutë, këtë botë 30 minuta, ti vetë kemi adhon vlerësimin ati njerëz, ati njerë jutë. Kush mirët me mësim dhonje, kush mirët me njerëz, kush është marë, i djene edhe ma mirë do thot këtë njarëje. Do e me, vëllëzër dhe ju motra, nëse dëshirani të njëhni zemrën e ti, shikon i veprimet e ti. A do me një ofë dikush të po, unë e në zemër jam i mirë. Besaj me që të i fjole, i mirë, elhamdurila, i mirë kokëshe. Këshurja veprat Se zemër është generali i gjitha gjymtyrëve trupit. Pa thonë zemra nuk zgjatë dora, pa thonë zemra nuk hapët goja, pa thonë zemra nuk delë shqyqimi, pa thonë zemra nuk bodë veprimi, o do shurit e mi. Nëse dëni me një uvdi kanë ka konë zemrë, këshër një vepratë. Pas qyra më mirë, më ta tregu realitetin se na skaner me ja mot impulsin e zemrës, me ja posa është e mirë sa so ka iman, sa so, nuk s'ka dalë kjo teknologji, ha? Mirë po Zoti po na that, kshën ja veprat atina. Doshurit e mi. Çdo njeri duhet të interesoj më shumë për shpërimin e ndërgjegjes së ti se sa ulorima uler, e të tjerëve. Çdo njeri duhet të interesoj mua. Duhet më të intereso jame. Se çu shenjon e vetvetën teme kur së mund është më më njëfti muhe. Mësë qojnë pesh fort lavdotat e njerëzve që mujnë më t'i bo. Mësë qojnë pesh shumë edhe kritikat e njerëzve që mujnë më t'i bo. Se ti qëtë më peshorën e ndërgjegjes tonë. Nëse t'lavdron dikush, falim derit. A mo te e din a je ehli thujnë, a je kompetentë a je a i njeri që e meritan që të lavdota për nuk je. Po dhe nëse të kritikan, mosu ban me rak, bëse sa funi botës, ti e mat me peshorën tonë në dërgjegjes, që shen vetën më mirë, edhe ti këno që është fjetë, pa shazotin e loma, pe po dhe dikur gjithë në të zkon fjetë një fjallë, ma tha filoni, O burë, matë me peshore e ndërgjegjës tonë, Ashtë e vërtejta apo sënsht? Sënsht, Flejë burve, që u fali sa bojna, pet flejë. Heqë mos një. Do shurit e me. Kush në gëzohët, kush nuk gëzohët në shtëpinë e ti, nuk dhët gëzohët askon në botë. Kja fejna mësën. Ska mundë kur gjohë më të gëzu. Kur? Kur? Nëse nuk gëzohë në shpijën të anë. Gëzimi i lumturia më ma e madhe në këtë dynjë është në shtëpië. A ke po dot që thonë, "Ah, oh, ku ku knaoça be, po ku ka më shku?" Po në shpitalin e kimë shku burr. Sa shkje knaçi në shpitalë. Pse nuk e krijon kët knaçi? Milionat mirësit, gjdo gjëtë kësoj bote me shiju, Nëse në shpijën tonë nuk kërë atmosferë gëzimi, ljumëtërije, knasije, mëndzi që me pritë me u këthy të shpija, dhe me mëndzi antartë e familjes më të pritë, që po këthejhësh, qëka do që të bëjsh njëtën tonë kur ljumëtërisë kërë arritën? Kështu që folenë kërësore në shpijë të jujë. Hmm? Po e fështë një shemblë praktikë, Kur është ndërtu Kisha në Ferizaj Në abartë gjamiës është ndërtu Nuk ka morë gjamiës Edhe aji, ata ortodokst I kanë shku imomet aty dhe i kanë thonën Aq mirë që ka doll Kja arkitektur Kas bukuru Jeshu qytetin e ma gjërë Sa që ka doll Sikur ajo veza e veligdonit atë festën e velikdoni që e në gjërosin e bojnë atë vezën e bukur. Thot ka dalë si kur vezë e velikdonit. A ma hoqa shumë i meqëm. Zatë përsi o gjëllarë kemi nevoj. Thot ashtë e vërtet që ka dalë si kur vezë e velikdonit. Po ka dalë në folen e huj. Vezat dhëtë më konë folen e vetë. E do shurit e mi, shpesh her në dim, me si jelë gëzim, dikun tjetër, Po në folen e vetë, ku e ko gëzimin, hakikat, ku e merë peshen, gëzimi, gëzim, në familja është, aty du të më konë mas pari gëzimi dhe hareja. Hmm? Cili nuk e duan familja e ti, nuk do të, të doj as kusht jetër jashtë familjes. Dhe kush e hum ditën e sëdme, e ka hum bedhe të nesërmën. O burë, kush merë knaqësi dhe lumëturin familje, ka më koni lumëtër dhe i knaqë dhe jash familjes. Kush merë respekt dhe jepë më familje, a i ka me morë dhe ka me dhonë respekt dhe jash familjes. Kush nderën dhe respekton vetën edhe familjen, a i ka me nderu dhe me respektu edhe tjetë. A ke po di kushtat, s'pëm dënë kërkush mua. a i e të doshtë të i ka në burë. S'po më respekton mu e kërkush. A jetë të marë dhe jetë të dhonë respekt në familje. S'ko mundësi regulli thëtë fetar familje mas pari, e pas taj dhe jashtë. Dhe kush e hum ditën e sëtme, ka me humbe dhe ditën e nesërme. Mas e humbë një ditën e sëtme, dashurit e me. Shfrydzanin maksimum ditën e sëtme. Shfrydzanin maksimum. Ha? Për këtë, trashegëmia nuk është vetëm paraja. Trashegëmia nuk është vetëm paraja. Ja, ja. Ndë njëherë të mjaftën në reputacioni mirë i babajt. Trashegëmia nuk është vetëm paraja. A beson që mund është mos me pos paron, pa e ke pos një bob të mirë, një non të mirë. Sa t'jesh gjallë, të kime pasë reputacionin në krah të babës edhe të nonës, gjyshët edhe gjyshës. Për këtë arsye, o ju printë e ri, kujdes në moment që të boshë printë, më baroj kariera jote, krejt fokusin do të e vladin, le gjormë të mira për mes i ljistone, të i len gjormë të mira të e vladet e vladët e tu kanë mu dasht, me unë deru, me unë respektu, për shkak të virtyteve të vlerave tua që i ke. Edhe nëse nuk i e ndosht të ati nivellit, të ati babës të asojnone, mirë po ti kime pasë në derin edhe respektin e tyve kime pasën. Besani kja shumë madhore. Nësët, në adhën praktike kemi, në i thujmë i njëmi njërzit, Vallahi kjo se meriton veç për hatër të babës. Ha? Për hatër të babës jemi të bëu këtë zgjidhje për kët. Është kështu. Mashallah. Trashëgiminia nuk është vetëm para. Donjëherë të mjafton reputacioni i mirë i babait. Dhe kudo që të shkosh, të thuash se babai është një ndër njerëzit më të mirë kush krenohet me prindrin e vet, komu mu krenu me ardhëmërin dhe me pasarësit e vet. Kush nuk krenohet me prindrit e vet, nuk ko me pos krenari në vetë e vet, në pasarësit e vet. Kush e më shef me i tregu, i kuna i, i apështihel muhabetin, zdo në me i tregu. Për shka më zdo në zdo me i tregu? po boba jam s'ka po semë, boba jutë ka po semë, a jetë i atina, madame ti e ati, boba jutë është ekspert i madhë, gjigant është a i njeri, edhe zatën që si prind kemi pasë në Shqiptartë, nuk kemi pasë prind me diploma universitarë, po kemi pasë prind me diploma të realitetit jetës, të kërkesave të jetës, dynjoz dhe të akheretit, kësi prind kemi pas, edhe na nuk im shefmi kur, bile jo vetëm që nuk im shefmi, shkrujmë libra për ta, javë morë mi emnat, javë loj me vladve ton, a, i për i I, i, kur të flasë i thujmë, ka thonë edhe baba jam kështu, ka thonë edhe nana jam kështu, edhe gjyshi jam kështu, Kjo është fetari, fetari vlerësën, do shurit e mi, vlerësën fetari, nuk nënqman dhe nuk humbë histori dhe të kalume fetari kur nuk humbë. Elhamdulillah për Zotit që jemi këta që jemi, elhamdulillah për Zotit që kemi pasë prend të këtilë, që na i kanë lënë këtë trashëgimi kaq të madhe. Jo na që jemi meritor, po kret këtë reputacion që e kemi shkaktar mas Zotit aty ku fshmi fal janë prindërit e tan. Ja Rabb. Inshallah Zoti na i mëshiron nëse janë të vdekur. Inshallah Zoti ju jep shëndet e jetë gjatë nëse i kemi të gjallë. Inshallah Zoti dhul xhelal na bën që gjithmonë ti ruajmë në kujtesën tonë me duat më të mira për tona. Do shurit e me i kam përgadit edhe 3 gjumaj atjera në këtë drejtim, e mirë po në 3 gjumaj do të mungoj, se do t'jem në haqë, othëtar do t'jem për haqë, i shalla Zotit gjithëve haqive që janë si vjetë prej Kosovës, ofër 1.600 haqive. Asë një herë nuk ka pas një historinë tonë prej Kosovës ma shumë haqive, 1.600 haqive janë si vjetë, i shalla shkojmë shëndashe mirë, e i krymë gjitha rritët ashtu që është më smirti, e këthejmë shëndo shë mirë me haqtë pranumin shala, duke u lutë për vetëvetët tona, për familjet tona, për vlëzrit motrat tona, për shqiptarët dhe muslimanët në përgjithësi. Duke u lutën për këtë vend, në nuk shkojmë atje për me, për me thonë, a ju kokë shë mirë, nësë jemi mirë. Jemi të shku atje me kry obligimin e zotit, e mi u tregu atje se Kosova është mirë. Kosova ka nevoj për meq, Kosova ka nevoj për përkraje, Shqiptarët janë human, janë të pastërt, janë të qetë, nuk janë dhënë shumë, janë falës, janë punëtor, nuk ja shtrinë dorën në asë kujtë, mirë pa janë tigër që i fornizojnë tjerët. Na me këtë shpirë të shkojmë për t'i marë, për t'u mbush me energji pozitiva atje, shpirë të ratonë, e për të arë për t'i zbrazë në vendin më të mirë që nga ka kriju Zotin në Kosovën tonë. Alhamdulillahi Rabbil Alim.